Sot ne ishim te spitali Kumanovës, kjo është një vazhdim të takimeve që kemi pas gjatë gjithë fushatës elektorale. Kemi vizituar disa ndërmarje të ndryshme me të cilët funksionarë tanë udhëheqin me institucione të ndryshme, ndërmarje të ndryshme. Sot erdhëm në spitalin e Kumanovës që të ballafaqohemi drejt për drejt dhe të jemi dëshmitar të shumë ndryshimeve që kanë ndodhur në spitalin e Kumanovës. Po e marrim shembull vetëm repartin e ginekologjisë, ku dikur aty nuk kishim asnjë motër shqiptare që mund t'i ndihmonte nana tona, motra tona, gra tona, ku edhe të gjithë ne e dim se ato edhe maltretoheshin. Sot këtu jemi dëshmitar, mund të shohim jo vetëm motra, por kemi edhe mjeke. Kemi bërë punë të madhe, si për shembull rekonstruimi shumë reparteve spitalore dhe hapsirave tjera spitalore, ma dhe kemi investuar shumë në aparatura dhe pajisjet tjera spitalore, ma dhe kemi investuar edhe të kuadri shëndetësor. Këtu vlen të ceket se në spitalin tonë gjatë periudës e kaluar, periudë 2-3 vjeçare, janë pranuar mbi 12 mjek të përgjithshëm, një specialist, mbi 10 motra, dhe po në këtë kohë kemi quar më tepër se 14 mjek shqiptar në specializim në Shkup. E kemi mundër të asigurojmë kompjuterin tomografik, i cili është një aparat shumë modern dhe i jep afër 400 shërbime shëndetësore pacientëve tonë në nivel bujor. Laparoskopin që ne e futëm në përdorim në spitalin tonë, mandej reseksionin transuretral në repartin e urologjisë, mandej prej javës së ardhshme do të fillojmë me operacione në repartin ortopedisë, pasi e blem tavolinën ekstezione, materialin osteosintetik dhe i kemi 2 mjek specialist tani që do t'i kryjë të njëjtët operacione. Tani i kemi 5 salla, të cilat janë të pajisura me aparaturë shumë moderne dhe funksionojnë të gjitha. Si Bashkim Demokratik për Integrim po e bëjmë me pothuajse gjitha institucionet cilat janë këtu në qytetin e Kumanovës, duke filluar nga ndërmarrjet publike, institucionet shëndetësore, institucionet arsimore kështu me radhë. Qëllimi këtyre takimeve është që të njoftohen edhe deputetët e ardhshëm, po edhe ne si udhëheqësi partiake, më përsafërmi me atë se çka ofrojnë institucionet, gjithsesi tani këtu Spitali i Kumanovës. Ju e dini se Spitali i Kumanovës me vendim të qeverisë tani më është shëndruar në spital regional dhe ky spital ofron shërbime edhe për qytetarët e Kumanovës, Likovës dhe më gjerë. Qeveria e Republikës së Maqedonisë në vazhdimsi ka bërë investime në këtë spital, si investime infrastrukturore, ashtu edhe në investime kadrovike. Përmendë edhe drejtori se janë bërë punësime të shumta në numër të mjekëve shqiptarë, të motrave medicinale shqiptare, dhe për ne më rëndësi është si Bashkim Demokratik për Integrim, se gjithë qytetarë cilët kanë nevojë për shërbime cilët i ofrën kjo spitale, ti marin ato shërbime nga kuadra shqiptar, nga bitë dhe bitë e këti populli këtu të Kumanovës dhe të Likovës. Ne zotohemi edhe depoteti edhe gjithë ne cilët do të kemi rastin të jemi në propozicionit të ndryshme se do bëjmë përpjekje që edhe në vazhdimësi kjo spitale të investohet në këtë spitale, me qëllim që të përmirësohen kushtet, gjithsesi shërbimet jenë të një cilësie më të lartë. Unë shpresoj që kjo do jetë realitet dhe presim që Spitali i Kumanovës si spital tani më regional do të ofrojë shërbime cilësore për gjithë qytetarët e Kumanovës dhe rrethinës.